Good evening. It is very good to be with you. Our team has heard me say this before. So maybe you don't actually need me, you can just say it. It is a privilege to be with you all in your church community here. And I have been to Albania and to the Balkans a number of times. And in the Radstock network, we love the Balkans, we love Albania. The Radstock network is a network of churches that connect up to do missions together around the world. We support one another, we help one another. And we work together to try and see new churches started in new places. Because Jesus said that he ascended to heaven, before he ascended to heaven, that his followers should go into all the world and preach the gospel and make disciples and baptize people. And if you are baptizing people and making disciples, what are you? You're a church, right? Jesus said, teach them everything I have commanded you. They couldn't do that in 5 minutes. There's a lot to learn. But as they walk together as a community of believers over time, so you make disciples as you live together and serve together. And remember, Jesus never traveled more than about, 200 miles from where he was born. But as he spoke to his disciples, his vision was global. And we are the result of this. Because I don't know if any of you have any Jewish heritage, but I suspect probably not. I don't. The fact that we are here, and we're in Europe, and we are praising Jesus, this is because the disciples listened to Jesus and took the command seriously to go. So as churches in our generation, we also want to take this command seriously. And we want to do everything we can to see new communities of life planted all over. As outposts of the kingdom of heaven, shining into the darkness, bringing light, bringing hope. And so in the Radstock network, there are churches that we are connected with in many places. Our team just came back from Cambodia. And you can ask him afterwards. But there are churches in small villages. It looks very different to here, but they are worshipping the same Jesus. We have both been in the Gobi Desert in Mongolia. And even out in the desert, there are people who are worshipping the same Jesus. And they are in tents, they are in like round gears. They have the camels outside.
They are meeting around the little log burner because it's cold sometimes. Edhe për shkak se atje shumë shpesh është ftohtë, lidhen tek ajo soba e vogël e drurit që kanë aty. Mongolia is crazy weather. Edhe me të vërtetë Mongoli ka motisht i çmendur. Plus 40 in the summer, minus 40 in the winter. 40 gradë në verë dhe minus 40 gradë në dimër. Pretty cold. Është shumë ftohtë. And in this harsh climate, Dhe në këtë klimë që më thosh është kaq e ashpër, there are followers of Jesus in this ka place. ndjekës të Krishtit. And I just came back from Poland 2 weeks ago. Para 2 javësh Anthony vetë ka qenë në Poloni. In Poland, the church there that we are partnering with, some churches, they are welcoming Ukrainian refugees. Edhe kishat me të cilat ne po bëjmë partneritet tash në Poloni, po mirëpresin ato refugjatët që vinë nga Ukraina, nga lufta. Some of the churches in Ukraine that we are friends with, they are serving in such difficult situations. Edhe disa nga kishat të cilat janë partnere me hedhin tonë në Ukrainë janë me të vërtetë një situatë shumë vështirë. So God's church is there in Ukraine serving the people who are still in Ukraine. Kështu që kemi atë kishën atje në Ukrainë që po shërben vetë besimtarëve që kanë qëndruar në Ukrainë. But also God's church in Poland is serving those who have had to leave Ukraine. Por kisha e Zotit në Poloni tashmë po shërben atyre që janë larguar nga Ukraina dhe kanë shkuar si refugjatë atje. And they are seeing people come to faith. Dhe ato po shohin njerëz që po kthehen në besim. As the war has made them think, what is life all about? Edhe ndërsa vetë kjo lufta I bën ato me pyet, po cili është kuptimi I jetës? I was even talking with a Russian pastor this past week. Edhe javën e kaluar kam qenë duke folur me një pastor nga Rusia, një pastor rus. And he was explaining how they are able to go into the part of Ukraine that Russia now controls. Because they are Russians, they can go in. Ai po më tregonte që vetë ato si kish për shkak mund të shkojnë në vendin në Ukrainë ku ka pushtuar Rusia, pra, edhe për shkak se janë rus mund të futen në vendin që ka pushtuar Rusia në Ukrainë. And they are not going in as as soldiers, they are going in just to love people who are suffering. Nuk po shkojnë atë vend si ushtar, pra për të pushtuar atë vend për të bërë luftë atje, po shkojnë si kisha e Zotit për t'i dashur dhe për t'i ndihmuar ata. They are able to help, to love, and people, again, hundreds of people are wanting to come and hear. Edhe mendojeni pak, ka njerëz të cilët kjo kish pra nga Rusia I dunë dhe nga ofron Jezusin dhe ka njerëz që po dëgjojnë Ungjillin dhe po kthehen në besim. Because the love of God is something that reaches dashuria për Perendisë është diçka që arrin and it touches every place. Edhe prek çdo vend. And we are part of God's big story. Edhe ne jemi pjesë e historisë madhe të Perendisë. It's a wonderful thing to be part of God's big story. Edhe është me vërtet mrekullueshme të jesh pjesë e kësaj historie të Perendisë. Because He loves the world so Sepse much. ai do kaq shumë bollën. And He loves you. Edhe ai të do ty. I want us to think tonight a little bit about God's love and what it does for us in our lives. Edhe unë duhet mendojmë pak për dashurinë e Perendisë dhe çfarë bën kjo dashuria e Perendisë për ne. And to do this, we are going to look at some words from Ephesians chapter 2. Edhe sot do të shohim një pasazh nga letra drejtuar Efesianëve kapitulli 2. And the verses 1 to 10. Nga vargu I parë deri në vargun 10. So we're going to read these and then we will talk about them. Edhe le të lexojmë së bashku, dhe lutem kush ka ditë le të hap ato ose ndisni Bibla siç ka ardhur fjala sot më vonë. Ndisni Bibla elektronike, Efesianëve 2 vargu 1 deri në 10. I'm not reading, I'm just explaining what you said. It's too long. Ai ju dha jetë edhe juve që ishit të vdekur në shkelje dhe mëkate, në cilat keni ecur dikur sipas ecjes së kësaj bote, sipas prisit të pushtetit të ajrit, sipas frymës që vepron tani në vit të mosbindjes, ndërmjet të cilëve edhe ne dikur jetuam në lakmitë e mishit tonë duke kërcuar vullnetet e mishit dhe të mendjes, dhe ishim prej natyre bijtë të zemërimit si edhe të tjerë. Por Perëndia që është I pasur në mëshirë, për shkak të dashurisë së Tij të madhe me cilën na teshi, ndonse ne ishim të vdekur nëpërmjet shkeljeve, na dha jetë bashkë me Krishtin. Ju jeni të shpëtuar me anë të Hirit. Edhe na ringjalli bashkë me të dhe na vuri të ulemi bashkë me të në vendet qiellore në Krishtin Jezus, që të tregojë në kohët që do të vinë pasurinë e pamas të hirit të Tij me anë të mirësisë ndaj nesh në Krishtin Jezus. Sepse me anë të hirit jeni të shpëtuar nëpërmjet besimit dhe kjo jo prej jush, por është dhurata e Perëndisë, jo prej veprave, që askush të mos mburet, sepse jemi vepra e Tij, e krijuar në Krishtin Jezus për vepra të mira që Perëndia përgatiti që më parë që ne ecim në to. We're going to see how God's love has an amazing effect in our Do lives. të shohim në këtë pasazh se si dashuria e Perëndisë ka një efekt të mrekullueshëm në jetën tonë. And two ways in particular. Edhe në mënyrë të veçantë në dy mënyra. We're going to see how God
wants to do something so amazing in our lives, Do të shohim se si Perëndia do të bëjë me vërtet diçka kaq të mrekullueshme në jetën tonë. something that is so life transforming, Diçka që është kaq jetë ndryshuese, that it's described here as like raising you from the dead. që këtu përshkruhet ose përngjasohet me ringjalljen prej së vdekurit. It is so transformative that it is like raising a corpse to life. Është kaq transformuese sa që krahasohet me ringjalljen e një trupi të vdekur duke e sjellë në jetë. The resurrection power of Jesus at work in us. Është fuqia e ringjalljes së Krishtit që vepron brenda nesh. Maybe you have a defibrillator sometime. Edhe nga një herë ju keni besoj ato në ambulancat kanë defibrilatorin ose makinat elektroshokut për mi dhënë dikujt. Maybe the heart has stopped. Në ato momente që son atak kardiak, Somebody gets the defibrillator. dikush merr ato dy defibrillatorë, 3,000 volts. 3000 volt, edhe ja shkarkon trup. And we were discussing earlier what is Albanian for. Edhe më përpara kemi diskutuar sa cilë është përktimi në shqipi. But it wakes up, starts the heart again. Edhe fillon sërish pra e bën personin që t'i rrap zemrën sërish duke dhënë një impuls elektrik. This is nothing compared to the power of God working in us. Po kjo nuk krahasohet as pak me fuqinë e Perëndisë që vepron brenda nesh. The power of God taking us who are dead in sins and making us alive. Fuqia e Perëndisë, si përshkruhet tu, është të sjellësh në jetë dikë që ka qenë i vdekur më përpara, Bringing spiritual life. të sjellë jetë frymore tek ky person. Because we are described here as being dead in sins. We are broken, right? Edhe këtu, mënyra se si përshkruhemi me vërtet ne jemi të shkatruar, jemi të vdekur në mëkate, të thyer. I was just talking about Ukraine. Edhe ndërsa sa po folja për Ukrainën, And we know when we look at the world around us how broken the world is. We edhe see it. ne shohim sa e coptuar dhe sa në vërtet e thyer është bota që na rrethon. The destructive nature of selfish desires. Natyra shkatruese e dëshirave shumë personale egoiste. We see it internationally. E shohim të mbar botën, We can see it within our own countries. mund ta shohim në vendin tonë, We can see it within our own communities. mund ta shohim në ato komunitetet ku jetojmë. Crime, selfishness, corruption. Krimi, egoizmi, korrupsioni, We can see it within our families. mund ta shohim në familjet tona. And if we are honest, we see it even in our own hearts, right? Edhe nëse jemi të ndershëm, këtë gjëra i shohim edhe brenda vetes. We know we are not who we should be. Edhe e dinë që nuk jemi ata të cilët duhet. We don't even live up to our own standards. Nga një herë ne dështojmë të jetojmë sipas standardit që vendosim vetë për veten tonë. Let alone the standards of God. Edhe le pastaj të mencionim me standardin që vendos Perëndia. But God is in the business of healing broken people. Por Perëndia e ka bërë detyrën edhe punën e tij dhe veprën e tij të shërojë njerëzit që janë të thyer, And of bringing life edhe të i sjellë në jetë, and bringing his kingdom, actually. dhe të sjellë mbretërinë e tij përmes saj. As he puts people back together, Ndërsa i afron njerëzit me njëri tjetrin, and families and societies. ndërsa bën bashkë familje dhe shoqëri, And he does this because of how much he loves you. dhe bën këtë për shkak të dashurisë madhe që ka për ty. Verse 4 says it is because of his great love for us. Vargu 4 thot për Perëndia që është i pasur në mëshirë për shkak të dashurisë së tij të madhe. He makes us alive, Ai na sjell në jetë, and it is all because of grace. edhe gjithë kjo është dhe vjen për shkak të hirit. You know, it is not earned by us. Nuk fitohet prej nesh. And this is so important to understand. Edhe kjo është shumë e rëndësishme që ne duhet ta kuptojmë faktikisht. You have TV shows, don't we? Patjetër ne kemi emisione të ndryshme, programe të ndryshme televizive. We have Britain's Got Talent. Edhe patjetër ne kemi Blen. There is America's Got Talent. Apo jo. Edhe kanë në Amerikë etj. Albania's Got Talent as well. Besoj nuk kemi diçka për Whatever, këtë these kind of shows, you know? I don't know. But you know the kind of program. A dini pak a shumë të programe televizive apo jo? And people come onto the stage, Njerëzit vinë skenë si ne dy, and maybe they sing, edhe ndoshta kënojnë, and maybe they dance, ose ndoshta vallëzojnë, maybe they juggle, ose ndoshta me vërtet mund bëjnë xhonglerin, maybe they do some kind of acrobatics. ose mund bëjnë akrobacira të ndryshme. And everybody is watching them, Edhe të gjithë po i shohin, and the judges are there watching. por gjithashtu aty kemi një panel, që janë si gjyqtarë që i shohin ata. And the judges basically, they are like this. Edhe gjyqtarët rrinë pak a shumë kështu. Especially Simon Cowell, the British guy. Po, Yeah. gjithë ju që i keni pa këto emisione besoj edhe unë nga ju. He is sitting there. Yeah, you know him. vetë Simon Cowell. Everybody knows him. E gjithë e njohim, apo jo? Simon Cowell, he sits there and his face is saying, "Impress me." Edhe fytyra e tij thotë, "Ha, më bëj pak përshtypje."
and they do something. Some of them are amazing, they are great. Disa prej tyre me të vërtet janë mahnis bëjnë gjëra të bukura. Some of them you watch, you think, oh, E disa prej tyre kur ti shet në ato emision të pas, çfarë bën? You should stop now. Ky s'bën, vetë leja punë. but basically the judges will then say yes or Edhe no. në fundit prap ato gjyqtarë që janë aty do thonë po ose jo, nuk bën. If you are good enough, you are through to the next round. Edhe nëse me të vërtet ti je aq i mirë në performancën tënde, kalon në raundin tjetër. And many people think that God is like this. Edhe shumë njerëz në matën e tyre mendojnë Perëndia kështu është. That we are living our lives, we are living each day, Dhe ne jetojmë ato jetët tona çdo ditë, and they think that God is sitting there like this, edhe mendojnë që Zoti është atje është ul, saying, I'm watching you, edhe po të thotë po të shoh. impress me. Apo çfarë po bën? Do mbosh përshtypje me një gjë apo? If you impress me, you get to the next round. Nëse me vërtet ajo që bën ti vlen, Otherwise- raundi tjetër. Përndryshe, shtyp butonin ti s'bën. But actually many of religions of the world think this. Por kjo është ajo që mendojnë shumë fe në botë sot. Even some kinds of Christianity think this. Edhe madje edhe disa të krishterë mund të kenë në mendjen e vet këtë gjë. Even if we've been following Jesus for years, sometimes we think this. Edhe nëse mund të jemi ndjekës të Jezusit me vite tashmë, mund ta mendojmë ndonjëherë. We think he will love me if I pray a lot, if I read my Bible. Edhe mendojmë që Perëndia mund të më dojë për shkak se po lutem pra më shumë, po bëj më shumë, po lexoj Biblën më shumë. And we kind of think that, you know, if we get up in the morning and we forget to pray and we don't, maybe we start off, we have some crosswords with that. We think God is, Edhe nga një herë mendojmë që shikoj jam mësues sot mes nuk e fillova ditën me lutje, po fillova me fjalë kryq, edhe mendojmë që Zoti po më shikon në tot. we think God is saying, if you think I am going to bless you today, you are kidding Edhe yourself. mendoj që Zoti po të na shef ato çika, po ta mori mailin që sot kam për të bekuar, harroja. God is not like this. Perëndia nuk është kështu. Of course praying is important. Patjetër, lutja është shumë e rëndësishme. Of course reading the Bible is important. Patjetër leximi i Biblës shumë i rëndësishëm. Of course doing the right thing and being kind and loving people is important. Patjetër të duash njerëzit, gjithçka tjetër të jesh i mirë me njerëzit janë gjëra shumë të rëndësishme. But our acceptance with God is not based on the things that we do. Por pranimi që na bën Perëndia nuk ka të bëjë me ato që bëjmë ne. There is nothing we can do to make God love us more. Nuk mund bëjmë asgjë që ta detyrojmë Zotin të na dojë më shumë, There is nothing we can do to make God love us less. as nuk mund bëjmë diçka që ta detyrojë Zotin të na dojë më pak. This is why it is a free gift. Prandaj kemi këtë dhuratë falas. Grace. Është tjerë. That's what grace is. Edhe ky është You tjerë. know, where I live in my city in the UK, Edhe në qytetin ku jetoj në Angli, në Mbretërinë e Bashkuar, the part of the city where I live is mostly Muslim. edhe pjesa e qytetit ku unë jetoj është pjesa më e madhe e tyre janë muslimanë. Many nationalities. Janë shumë kombe të ndryshme, Probably 70% of my neighborhood is Pakistani. dhe ndoshta 70% e lagjes time janë në Pakistan. And they are dear friends. Janë miq që i du fort, I have good Muslim friends I spend time with. edhe kam miqësi edhe miq mirë me të cilët kaloj kohën që janë muslimanë. One of my friends I was talking with recently, Edhe një nga ato miq me të cilët po flisja kohë për fundit, and we were talking about this. edhe po flisin për këtë gjë. And you know that for him, he really believes I have to do my prayers 5 times a day. Edhe ai si musliman i mirë mendon me vërtet dhe beson këtë gjë që unë duhet patjetër të lutem 5 herë në ditë. I have to keep the fast of Ramadan. Duhet patjetër ta xhiroj muajin Ramazanin. And even, especially, on one particular night in Ramadan, if you pray on this night, Edhe në mënyrë të veçantë nëse ti lutesh në natën e 4-rit, extra credit. do të marrësh pikë shtesë. Because the belief is, if you pray on this night, it is worth the prayers of 1,000 months. Sepse nëse ti lutesh në natën e 4-rit, sidomos nuk harron ato, ajo është me vërtet lutja e mirë e netëve të tjera. And he says, we have to do these things, and then we just hope that God will accept us. Edhe e thotë që ne duhet të mbajmë të gjitha këto gjëra dhe të shpresojmë që Zoti do të na pranojë. But the message of the Bible is so different. Por kaq ndryshe është mesazhi i Biblës. It says we can do nothing. Thotë nuk mund të bëjmë asgjë. I was trying to explain to him how we understand grace. Edhe unë po jam mundoha të shpjegoj atij se çfarë është hiri dhe si kuptojmë ne hirin. And he said to me, wow, that is different. Edhe ai më vërtet tha, kjo është ndryshe, po. He doesn't believe, Nuk beson, but he can see that it's different. por e sheh dhe e kupton që është ndryshe. This is what God does in us. Kjo është ajo që Perëndia bën brenda nesh. But then there's a second thing I want us to Dhe see. gjëja e dytë që duam të shohim kokë në këtë pasazh sot, And I love this so much. edhe me vërtetë du shumë këtë varg. It is really in the last verse, Është vargu i fundit faktikisht, vargu i 10. in verse 10. In verse 10, God is making us into his artwork.
Dhe këtu tek vargu 10 përshkruhet se Perëndia na bën veprën e tij ose veprën e artit të tij. It says here, for we are God's handiwork. Dhe thotu sepse jemi vepra e tij. And this word, Vepra e duarve të tij. you know, we are all reading translations, right? Edhe kjo fjalë këtu të gjithë ne po lexojmë përkthime faktikisht. I have the English translation. Edhe Anthony ka në anglisht, You have it in Czech. Yeah? Because otherwise we won't understand. But this is all translated from Greek. Edhe gjitha këto, sidomos kjo pjesë është përkthyer nga greqishtja e vjetër po i ne. And this word here is poema, Edhe kjo është fjala që përdoret poema. which I think in Albanian and English, we kind of recognize this word, don't Edhe we? patjetër që ne gjithë kuptojmë këtë fjalë dhe e njohim apo jo, fjalën poema. It makes us think, poem. Na bën të mendojmë poem. It is a word for something that is made, something that is created. Patjetër është fjala që përshkruan diçka që bëhet nga fillimi, krijohet. It is the word you use if a sculptor is creating some beautiful sculpture out of rock. Edhe është ajo fjalë që nganjëherë përshkruan atë skulpturën që bën skulptori, që ai e merr dhe bën nga shkëmbi. Or if you have an artist creating some beautiful masterpiece, Ose painting. një artist tjetër I cili po hell bojër me bojërat e tij një krye vepër në pikturë. The composer, the musician is creating a beautiful piece of music. Kompozitori, pra ai muzikanti që kompozon atë pjesën e bukur muzikore. Or a writer composing a novel I cili po shkruan një roman or poetry. ose poezi. It is a creation of the artist. Është një krijim I autorit. And what this is saying is, we are And God's the- artwork, Po thotë që ne jemi vepra e artit të Perëndisë. which is an amazing thing to think about, Dhe isn't kjo it? është me të vërtetë diçka mahnitse kur e mendoj. That He is creating and crafting us. Po krijon dhe po ne formë ne, He is shaping our lives po jep formë jetëve tona, so that we can live for Him. që ne të jetojmë për të. And we are, it is amazing when you think about what art is. Dhe faktikisht kur të mendojmë është mahnitse sepse vetë arti, Because what is art? çfarë është arti pra? We can say art is beautiful. Mund të themi që gjëja e parë arti është I bukur. We could say that art is valuable. Mund të themi që arti është I vlefshëm. We can say that art is an expression of the inner being of the artist. Mund të themi gjithashtu që arti është shprehja e qenies së brendshme të vetë artistit. So for us to be God's artwork, Për ne pra që jemi vepra ose vepra e artit të Perëndisë, this is to say, you are beautiful, kjo do të thotë që ju jeni të bukur, you are valuable, ju jeni të vlefshëm that you are an expression of the inner being of the artist, God Himself. dhe ju jeni një shprehje e vetë qenies së brendshme të autorit, domethënë Perëndisë. And that is an amazing thing for us to comprehend, Edhe kjo është diçka shumë e mahnitse për ne që ta kuptojmë, because most of us do not feel like this, sepse shumë prej nesh nuk ndjehen kështu. but God says it's true. Por Perëndia thotë, kjo është e vërtetë. Michelangelo was once chipping away at a piece of rock, Edhe Michelangelo një herë kishte një copë mermeri që filloi ta godiste, and the story goes that some guy, they saw him while he was just chipping away, edhe historia thotë që dikush ju afroi ndoshta ai po skaliste, apo I godiste atë me metale që kishte, and they said to him, "What are you doing?" edhe e pyetën, "Po çfarë bën?" It didn't look like anything, it's just a big piece of rock. Sepse ishte thjesht një copë shkami, nuk kishte ndonjë formë. And he said, Dhe ai tha, "I am liberating an angel from this stone." ai tha, "Unë po çliroj një angjëll që do të dalë prej këtij guri." And you know, maybe they look at the rock and think, "Really?" E shohin atë pjesën e mermerit të gurit që ishte aty, me vërtetë seriozisht e kjo? But the artist knows what he's doing, Por artisti e di shumë mirë se çfarë është duke bërë. and he's bringing all of his skill and his knowledge Dhe të gjitha aftësitë e tij, gjithë njohurinë e tij ai po e derdh aty. to bring something amazing into Që të reality. sjell diçka shumë të bukur në realitet në jetë. God is doing this, Perëndia e bën këtë but then it goes even further. dhe madje shkon më tej. And this makes my head explode. Edhe kjo me vërtet ma hiq trurin. Because what it says is, we are God's handiwork, His masterpiece, Sepse thotë që ne jemi vepra, pra ajo pjesa e artit, pra diçka artistike e Zotit, this is in verse 10, dhe kjo thotë tek vargu 10, created in Christ Jesus. e krijuar në Krishtin Jezus, This is the thing, dhe mendoni pak, to do good works, që është për të bërë veprat e mira, which God prepared in advance. të cilat Perëndia I përgatiti që më parë për ne. He prepared them in advance for us. Që ai I përgatiti që më parë. We find it hard to imagine all of God's understanding of time. Nganjëherë ne jemi të vështirë ta kuptojmë, ta imagjinojmë dot gjithë ato që ka Perëndia dhe kohën e Perëndisë. God creates the world way back
at the beginning of time. Perëndia krijon botën shumë kohë më parë. And he sees all the way across to the end of Dhe ajo time, shef, që atë momentin e krijimit dhe shef deri në fund, deri në fundin e mbarimin e kësaj toke. the new heaven and the new earth, Shef tek qielli i ri, toka e re. and centuries, millennia in between. Edhe ka shekuj, ka mijë vjeçar në këtë hapësirë kohore. And then there's my life and your life. Edhe Like pastaj this. kemi jetën time e jetën tënde që është ajo pika e vockël aty. I don't know how long I will live for. Unë nuk e di se sa kam për të jetuar, sa jetë kam. I don't know whether I will live for a long time or Nuk a e short di time. kam për të jetuar gjatë apo pak apo shumë. But you know, even if I live for 70, maybe 80 years, Por edhe sikur të jetoj ndoshta 70, 80 vjet në botë. this is just a tiny, tiny little piece of all of time. Kjo është me të vërtetë një pjesë shumë e vogël e gjithë asaj kohe të madhe. But what this tells us. Por ajo që po na thotë, Bye-bye. Welcome. We have our lives. ne kemi ato jetët tona This verse says are part of God's big story. që sot janë pjesë të historisë madhe të Perëndisë. Because when God is telling this story, the great poet, the great writer, Pra autori i madh, ai poeti i madh, ndërsa po shkruan të gjithë këtë histori, the story that unfolds through all of time, ajo histori që shpaloset për gjatë gjithë hapësirës kohore, our lives are part of that story. jeta jonë është pjesë e kësaj historie. And this is, I think, both humbling and empowering at the same Dhe time. unë besoj që kjo është diçka që me të vërtetë na përrull zemrat, por të njëjtën kohë na fuqizon gjithashtu. It's humbling because I realize it's not about me. You know, Na my jep life is small. përrullje, na uli çik hundën sepse na tregon që nuk ka të bëjë me mua. It's all about Jesus. It's not about me. Edhe gjithçka ka të bëjë me Krishtin, jo me mua. So it's humbling, Kështu që me të vërtetë na përrull pak zemrat, but it's also empowering por gjithashtu na fuqizon. because what it says to us is your life is significant Na thotë që jeta jote ka rëndësi, ka domethënie. because you play a part in the big story. Ti luan një rol në të gjithë të historitë madhe. Our little stories find their significance in the big story. Dhe të gjitha historitë tona kaq të vogla gjejnë kuptimin e tyre në historinë e madhe të Perëndisë. And to say that there are good works that God has prepared for us in advance to do, Dhe ndërsa themi që Perëndia ka caktuar vepra të cilat qëngu përpara i ka përgatitur që ne të ecim në to, think about how that changes. mendoni pak si në ndryshon kjo gjë. Changes how you see your week, Si e shikon javën ti? what you'll do tonight even. Edhe çfarë do të bësh sonte madje? The opportunity you have to show kindness to somebody, Edhe mundësinë që mund të kesh ndoshta për të treguar mirësi ndaj dikujt, to serve in some way, të shërbesh në një farë mënyre, to show love to people around you, të tregosh dashuri njerëzve që ke vërdall, to share the good news with somebody, të ndash lajmin e mirë me dikë. to help make some outreach team work, Edhe ndihmosh ndoshta me ndonjë ungjillizim ose me ndonjë punë në ungjillit. or even as Jesus talked about, just to give a cup of cold water. Edhe ndoshta edhe ato që thotë Jezusi, të japësh dikujt thjesht një gotë ujë. Can anything be simpler than to give a cup of A water? mund të ketë diçka më të thjeshtë se sa të japësh një gotë ujë dikujt? It's not all about the big stuff, Edhe nuk ka të bëjë me gjonat e mëdha, even in the small acts of kindness. edhe në ato veprat e vogla të mirësisë. It says here that these are good works that God actually prepared in advance with you in mind. Dhe thotë që Perëndia madje I ka përgatitur këto vepra të vogla të mirësisë duke pas ty në mendje, që ti ti bësh. Knowing how you are wired, Edhe duke të njohur ty se si je ti kriju deri tani, He understands us, ai na kupton ne, He knows your personality, e njeh personalitetin tënd, He knows your background, e njeh gjithë historinë tënde, He knows the things you're good at, edhe I di se çfarë di të bësh shumë mirë, because He's made you that way. sepse ai ka kriju ty në këtë mënyrë. Who you are is not an accident. Ai që je ti sot nuk është rastësi. The situation you're in is not an accident. Dhe situata në të cilën ndodhesh ti nuk është rastësi. Living in Tirane in 2023 is not an accident. Jeta që ti po bën në Tiranë vitin 2023 nuk është aksident, nuk është rastësi. Because there are good works that God has for you to do. Sepse Perëndia ka përgatitur për ty vepra të mira. I think sometimes we think, if I was her, if I was like her, then I can see how I would. Nga një herë ne ndoshta mendojmë, po ti isha si ajo, ndoshta me vërtet kisha përbonë gjë më të mirë më shumë. If I was like him, I would do all these wonderful things. Po ti isha si ky, patjetër, do kisha bërë gjitha këto gjëra të tjera. And we can kind of think, we wish we were somebody else, or we think it would be better if we were like somebody else. Edhe nga një herë kalojmë kohë duke menduar, duke ndoshta uru sikur ti isha sikur personi ose po ti isha ky personi tjetër. But God knew what He was doing when He created you. Por Perëndia dinte kishte shumë të qartë në mendje se çfarë po bënte kur të krijoi ty. And when He gave you spiritual life, Dhe kur dha jetë ty, jetë frymore,
He knew what he wanted you to do. Edhe ai e dinte shumë mirë se çfarë donte që ti të bëje. And he wants you to do what you can do. Edhe don që ti të bësh atë që mundesh. He doesn't want you to do what you can't do. As nuk do që ti të bësh atë që nuk mundesh. He wants you to do the things that you can. Do që të bësh ato gjëra me të cilat ti mundesh. There's a story in Mark's Gospel, Tek Injilli i Markut ka një histori. in Mark chapter 14. Tek Marku kapitulli 14. And in Mark chapter 14, there is a woman, Edhe kemi një grua aty, and she comes to Jesus, e cila shkon tek Jezusi. and she is a woman with a bad reputation. Është një grua që nuk ka nam të mirë, ose themi drejtën ka një reputacion të keq. And she comes to Jesus, and she has this box of expensive perfume. Edhe shkon tek Jezusi dhe ka një enë me një parfum shumë të çmuar. And she breaks it over Jesus' head, Dhe ajo e thën atë dhe e der mbi kokën e Jezusit. which we might think is like an attack. Edhe që ndoshta sot mund të mendojmë për të fati që atë në kokë Jezusit atë bëj çmuar. In that culture, it was Që gjet. to honor. Por në atë kulturë do të thotë që ishte nderim, po e nderonte. But she honors Jesus in his way. Por ajo është një se si ajo po nderon Krishtin. And, you know, like so often, there are some guys standing there going, Edhe si gjithmonë ndodh pra që ato njerëzit që ato thonë, who is this? kush është kjo? Does Jesus not know who this woman A is? se di Jezusi se kush është kjo grua? And what a waste of money. Oh, çfarë humbi legësh. But what Jesus said was this. Po ajo që thënë Jezusi, He said, no. What she did what she could. and she ajo did for që me. bëri është, ajo bëri atë që mundi, atë që kishte mundësi të bënte dhe bëri për mua. She has done a beautiful thing, he said. Ajo është në të vërtetë diçka shumë e bukur. And she did what she could. Ajo është që çfarë mund të bënte ajo grua. And that is what God wants us to do. He wants you and me to do what we can. Do të bëj, do që ti të bësh atë që mundesh të bësh, And to do it for Him. edhe ta bësh për të. And you know, the beautiful thing is that God then weaves it all together in ways that we cannot imagine. Dhe pjesa më e bukur që Perëndia merr dhe e ënd së bashku gjithë ato gjëra në një mënyrë që ne nuk e kuptojmë dot. Sometimes we might think that what we do is very small. Edhe nganjëherë mendojmë, ai që bëjmë çfarë nxjerr ka, se është kaq e vogël. But many times it is far more significant than we realize. Por shumë shpesh ato gjëra që bëjmë kanë rëndësi shumë më të madhe se sa shohim ne. Some of the refugees who live in my city came to us. They were from Mexico. Disa nga refugjatët që erdhën në qytetin tim ishin azil kërkues nga Meksika. And our friends, they were escaping from the drug cartels, the gangs in Mexico. Edhe këto miq tan, po ikshin pra ishin arratis nga Meksika për shkak se donin të shpëtonin atyre karteleve të drogës, pra bandave të drogës atje. And when they came to the UK, they first arrived in London. Dhe fillimisht kur ardhitën në Angli, në Mbretërinë e Bashkuar, ardhën në Londër. And then they are moved around from place to place. Dhe pastaj shkuan nga një kamp te kampi tjetër, te kampi tjetër. Some charity helps them here, Edhe diku një organizatë bamirësie ndihmonte, diku some tjetër, hostel here. diku një vend tjetër. And then eventually they moved by the Home Office, the government moved them to Derby, gave them a home in Derby. Edhe pastaj Ministria e Brendshme I vendosi ata në Derby, në qytetin ku jeton Anthony. So we then got to know them through some English classes, Edhe përmes kurseve të anglishtes ne ram kontakt me ta. and they became believers. Edhe ata u bën besimtarë, erdhën besim. We baptized them, I pagzuan, and we said to them, "Tell us about like edhe how did pastaj you come?" kërkuan. Si na tregoni pak histori, si erdhën? And what my friend said was this. Edhe ky miku im tha. He said, "One of the reasons we wanted to know more about Jesus Edhe një arsye pse ne vërtet donim dini më shumë për Jezusin, is that since we arrived in the UK, është se që nga momenti që arritëm në Angli, everybody who has helped us was a Christian. çdo person që na ka ndihmuar gjatë procesit nga një vend në tjetër ka qenë krishterë. And this touched them very deeply. Dhe kjo me vërtet I kishte prek ata thellësisht. And one of the things I was thinking about was how most of those Christians, they never saw what happened to this family. Edhe ajo që erdhi në mendjen time është që gjithë ato krishterë që I kanë ndihmuar këto, as nuk I kishin menduar se çfarë do të ndodhte me këtë çifti nga Meksika. Because maybe they were there for 1 or 2 nights, Sepse ndoshta kanë qenë të ndihmuar ato kampe për një natë ose për 2 net. and they gave them some clothes or some blankets or something, Ndoshta I some kanë dhënë food, ta rroba, në batanie, në frut, në gjë për të hëngur për të pi. and they never saw them again. Edhe si kanë punë më. But God used those acts of kindness. Perëndia përdori këto vepra të vogla mirësie. As those people lived out what it meant to be God's artwork, Ndërsa këto njerëz vetë po jetonin se çfarë do të thotë që ishte vepra e artit të Perëndisë. and He put it all together Dhe të gjitha këto Perëndia I bëri së bashku, I ëndi së bashku. in a way that brought spiritual life and built God's kingdom. Në atë mënyrë që sillte jetë shpirtërore të ringjallta ata, të sillte jetë. We never know what God will do with our cup of cold water.
Ne asnjëherë nuk e dim se çfarë do të bëjë Zoti me atë gotën e ujit ftohtë që do t'i japë Bibullit. And it seems to me that part of the joy of heaven will be seeing how this all connected up. Edhe për mua, besoj, një pjesë e gëzimit më në parajs do të jetë do të shohim se si gjërat janë lidhur me njëra tjetrën, se si kanë funksionuar gjitha gjërat janë ballafaqur. As God's global kingdom spreads. Ndërsa gjithë mbretëria e Perëndisë përhapet në gjithë botën. So that when we have churches in Cambodia Edhe qoftë se kemi kisha atje në Kambodja, and some guys in Albania gave some money edhe disa këtu në Shqipëri e dinë shumë mirë kanë dhënë lekra punë. these guys be able to bless their communities. Edhe kanë dhënë për të ndihmuar këto njerëz që bëjnë ato komunitetet atje. Or some people in the UK decided to go and help out in some ministry in Ukraine or Poland. Edhe ndoshta dikush atje nga Anglia, nga një shërbes, nga një kishë atje ka shkuar me ndihmë në Poloni, ndoshta me ato refugjatët nga Ukraina. Or a person welcomes a refugee and shows kindness to them when they are feeling lost and confused. Ose qoftë edhe rasti kur dikush thjesht i prek një refugjat që është kaq i humbur edhe kaq konfuz sa nuk e di se nga po vjen. As God's people, God's church all over the world lives out this calling to love and bless. Pra ndërsa vetë kisha e Perëndisë në çfarë do të thonë jeton e përjeton dhe e bën në zbatim këtë fakt çfarë do të thotë të duash njerëzit me gjëra të vogla. God's kingdom grows. Mbretëria e tij rritet. And this brokenness of society and of our lives is healed by the Dhe Prince këtë of Peace. sotim dhe thyrje e shoqërisë dhe jetëve tona vjen së bashku të bashkuar të gjithë. And the privilege for each one of us Edhe privilegji për gjithë secilin prej nesh is that we are part of this. është që jemi pjesë e kësaj gjëje. Please understand tonight as you sit here, in Ju Tirane, kuptoni, ndërsa jeni të ulur sonte këtu, God has given you spiritual life if you are following Jesus. Perëndia të ka dhënë jetë të re frymore nëse ti je ndjekës i Krishtit, ka rinjallë, ka dhënë jetë të re And frymore. He is creating a wonderful work of art in you Ka bërë tek ti një vepër arti brenda teje. so that each day as you live Kështu që çdo ditë ndërsa ti jeton ditë pas dite, and the lives that you come into contact with, jetët me të cilat ti vjen në kontakt i takon për ditë, as you act in love like God, the God who is love, atëherë kur ti me vërtet e jeton jetën tënde me dashuri siç Perëndia është dashuri, you are doing the things that God planned ti way po back bën in time të gjitha ato gjëra që Perëndia i ka planifikuar shumë kohë përpara se ti të lidhje. in His wonderful story through the Në ages. të gjithë ato historinë e tij të mrekullueshme përmes epokave. And I hope that this will encourage us to live each Edhe day shpresoj që kjo të na inkurajojë sot dhe çdo ditë and to be able to praise the name of our great God. që të jemi në gjendje të lartësojmë dhe përlëdojmë emrin e Perëndisë tonë të madh. Can I pray for you? A mund të lutem për ju? Lord God, you are our King and our Creator. O Zot Perëndi, je mbreti dhe krijuesi jonë. We are so grateful that we are your children, that you love us. Jemi kaq mirënjohës, jemi bijtë dhe fëmijët e tuaj. Thank you that you give us spiritual life. Falenderojmë që na ke dhënë jetë frymore. Thank you, Lord, that you have woken us up from spiritual sleep Faleminderit Zot që na ke zgjuar nga gjumi që mund të na ketë zënë frymërisht. and you are creating something so wonderful in each one of us. Edhe faleminderit Zot që je duke kriju, duke vazhduar me kriju diçka kaq të bukur brenda gjithë secilit për nesh. Lord, I pray that we will learn to live each day and live the way that you want us to. Edhe unë lutem Zot që ti do të na ndihmosh të jetojmë edhe të mësojmë të jetojmë çdo ditë ashtu siç ti do, So that you may work through us to bless this world. që ti të jesh në gjendje të veprosh përmes nesh të bekosh tjerë Zot. May we consciously step into this week Le të jemi Zot në ndërgjegje duke hyrë këtë javë të re, knowing that the opportunities to love and serve and share the good news të mbajmë mendje që mundësia për të ndashur, për të ndalë ngjillin edhe për të bërë vepra të mira. the paths before us are prepared in Të gjitha ato advance shtigje që kemi përpara janë përgatitur prej teje që më parë. by you Përmes te nga ti, so that your name will be glorified. në mënyrë që emri jotë të përleftohet. We pray that you give us the strength and the grace to live this out each day Lutemi që të na japësh forcën dhe hirin ta jetojmë në ditë, në zbatim çdo ditë. for your name's sake. Në emrin tënd. Amen.